Nga zhelinja kreu i BDI-s Ali Ahmeti ka lëshuar një deklarat bombastike, duke quajtur vasale e politikën maqedonase. Ahmeti ka deklaruar se bashkëqytetarët maqedonas janë të vetëdijshëm se kanë qenë vasal derisa është prishur Jugoslavia në vitet e 90-ta. Mirë po, janë vetëdijsue dhe bashkëqytetarët tanë sepse vasal kanë qenë derin sa o prish 90-ën, kur u prish Jugoslavia. Vasal kanë qenë dhe unë kom thonë, unë sincerisht po them, unë që flas me popull, flas edhe me politikanët kur ulem. A unë i LSDB-s, a unë i VMRO-s. Ahmeti ka përmendur edhe rolin e tij për çlirimin e Kosovës edhe barierën e saj shtet. Historia do të flasë për këtë, ka deklaruar Ali Ahmeti. Ahmeti ka folur kohorat kur sipas tij nuk e mundur as të mendosh e lërë më të bëhen ministra shqiptar, të cilët tash udhëheqin institucionet kyqe të vendit. Takim të njëjtë me qytetarët ka mbajtur në Kostivar edhe grupi i zjarrit. Kërkesat e tyre tani më janë të qarta, nën kryetari i BDI-s Izet Mexhiti dërgoj një sër kritika për zëvën së kryeministrin e parë Artan Grupi. A i tha se kur nuk ju duhe Erben Taravari, thonin se është me Rusin, ndërsa kur ju duhet është Europian. Hyrje eventuale alansës për shqiptarët në qeveri, si pas Mexhitit, bëhet për të vetmi qëllim që të shpëtojnë Artan Grupin. Ne e themi, gabimi ishte që e bëm sekretar organizativ Artanin, sepse nuk e një organizatën. Nuk e një Kosivare, nuk e një Qashkën, nuk e një Dolmeni, nuk e një aktivistat militant të ata që. Dhe prandaj duhet vjen Blerim Beqeti, i cili e një frimën e BDI-s, i cili e një BDI-n, i cili e din edhe kujtën qytetarë i parë. Mexhiti Matej deklaroi se personat e pakënaqur në këtë parti janë edhe më shumë, por sipas tij, momentalisht janë duke heshtur për hir të Ali Ahmetit. Ai madje ka bërë thirrje për, siç thot Mexhiti, të kthehet debati në parti dhe të jepet llogari nga ekzekutivi.